Luhatjet e ndjeshme të temperaturave të këtyre ditve kanë bërë që të rritet numri të prekurve nga virus astinore në Bulqiz. Reparti pediatrisë në spitalin bashkiak të Bulqizës është pothuajse i tejmbushur. Drejtori i këtij spitali Aziz Jella thot se numri sa vjen e rritet çdo ditë me fëmijë të prekur nga virozat e gripit stinor. Më të prekur janë fëmijët dhe mosha e tretë, ku gjatë një dite ka patur deri në 30 deri në 40 raste të paraqitura në urgjencë. Duke qenë se simptomat janë pothuajse të njëjta me ato të COVID-19, mjeku Jella tha se asnjë rast nuk ka rezultuar të jetë infektuar me koronavirus. Atëherë aktualisht në spitalin e Bulqizës kemi pasur raste me viroza të zakonshme të stinës. Këtu dua të përmend rastet më të shpeshta kanë qenë tek fëmijët me prekje të rrugëve të frymëmarrjes, me simptoma të tilla si temperaturë, kollë, dhimbje fyti. Në të gjitha testet dhe tamponet që janë bërë, kanë rezultuar negativ për COVID-19. Dua të theksoj që nga fillimi i muajit prill, ku nisi vaksinimi masiv, rastet janë ulur me COVID-19 pothuajse në zero. Virozat që dominojnë aktualisht janë virozat e zakonshme të stinës, kryesisht në fëmijët e vegjël. Ky është një lajm i mirë, pasi që nga fillimi i prillit, Spitali Bulqiz nuk ka referuar asnjë pacient për në spitalet COVID në gjendje të rëndë. Edhe moshat ka pasur një pakicë të vogël të rasteve të prekura në moshat e treta. Pothuajse në mënyrë të papërfillshme, kryesisht mbi zotron tek fëmijët. Nga ana tjetër, mjeku Aziz Jella këshillon qytetarët që të bëjnë kujdes me fëmijët, duke u kontrolluar shpeshherë temperaturën, si dhe për përkeqësim të gjendjes shëndetësore, t'i drejtohen mjeku të familjes, i cili më pas i adreson tek specialisti nëse është e nevojshme.